Një hapas, zoti Basha. Çfarë do të thotë një hapas? A do të thotë dorëheqje? Ajo që duhet ju them sot është që grupi parlamentar ka pasur një diskutim të gjatë me shumë përgjegjësi për gjendjen ku ndodhet Partia Demokratike. Dhe kam konstatuar se na përbashkon ajo që ju thash edhe sot në hyrje takimit, ajo që ju thash edhe dje, edhe pardje. Vendosmëria për të bërë gjithçka për të përbashkuar Partinë Demokratike. Dhe pa diskutim që si kryetari i Partisë Demokratike, përgjegjësia kryesore bie mbi mua, ndava me grupin parlamentar në këtë diskutim të gjatë dhe të frytshëm, atë që do të ndaj dhe me institucionet tjera të partisë, vënien time në dispozicion të zgjidhjes në të gjitha format dhe mënyrat e mundshme që ndihmojnë përbashkimin e Partisë Demokratike dhe ecjen e demokratëve përpara. Si do të dorëheqen zoti Basha, ju kërkoi thuajse gjithë grupi parlamentar në mbledhjen e sotme. Edhe një herë. Sot grupi parlamentar ka bërë një analizë të gjendjes. Ka parë mundësitë e përbashkimit të demokratëve. Nuk ka kërkuar as koka turku, as justifikime. Dhe as unë nuk jam këtu për të bërë justifikime apo për të bërë kokë turku. Kan kërkuar dorëheqjen tuaj. Një sekond. Ajo që duhet ju them sot, ajo që ju kam thënë dje, pardje, në ditët e mëparshme, që për mua gjë më e rëndësishme është bashkimi i demokratëve. Demokratët gjithmonë janë bashkuar rreth vlerave, standardeve dhe parimeve. Në të njëjtën mënyrë do të ecim përpara. Sa më takon mua, jam në dispozicion të zgjidhjes me gjithçka që unë kam në dorë. Ju faleminderit.